Te mele kim edhe një njeri shumë interesant, vjen me një rëventi special. Është një ish luftari ushtrisë lirimtare të Kosovës, edhe pas 22 vite i ka dhe plakë që ende i kullojnë gjak. Është nga fush Kosova, ka qenë bashkë luftari mu i Krasnicit, po është Gjevdet Qeri që me neve sonë të shumë. Hajde Gjevdet! Mirë më mësirë, falimderit shumë që jemi. Mirë më mësirë. Si, si. Po besoj po njini. Po, po. Po, jemi këshumë, ko ishi e vëndas. Gjevë, mi mroma mirë se jeve. Mi mroma, mirë se gjetëm. Fandejt për fejsë. Ki mundësime ne përshkru pika shkurta së në poshtë një shkrim për talë, thanë edhe pas 22 vite, prap e ko plaugën keqe e ka morë në luftë. Qka pëndu dhe realisht me shënditin? Po, në vazhdimësi, qysh prej në momentit kër jam plaguës, në vazhdimësi kam pasë probleme, për arsye se sidomos në plagën e krajit e kam brylin, kompletat filxonin e brylit e kam tumbur, kështu që... Që ke unë luft? Po, në luft dhe... Si ndu dhe e si ka shkur të gjithë më në ekspegu? Pa, jo, ka ndu një betej, ka qenë njërën dër betejat mund të më tash pra tu që këtë që është zhvillu pas jasharëve, edhe ka qenë një betej bukur e ronë për neve si luftetarë, sepse kemi qenë moshtri, edhe pse keshim një përvoj se ishim një kod gjatë në luft. Ka qenë beteje dhimshme, por në nënë tjetër edhe beteje krenarisë, sepse ata djemë kanë ra për lirin të cilën ne sëtë përgjojnë bashkë. Kështu që edhe pse i kemi gjitha këtu plagë, në djemë krenarë, sepse i kam plagë lirisë, edhe në djemë krenarë për gjitha ta bashkë luftartë me, që kom qenë prej njësitët para, kom vepru në pjesën e Drenicës, e deri në momentin e ramjes kemi qenë bashkë. Kështu që në djemë shumë bashkë. Po, shpesher nuk je pajtu me situatën aktuale edhe politike edhe sociale në vend, në një ku ke doshtë edhe me shu vendin, më zga bufësha, po? Po, kam qeni pak naqër me gjendjen përgjithshme aktuale në Kosovë, edhe kjo më ka shty duke i parinin të pak naqër edhe gjendjen cilën kemi qenë edhe në cilën jemi sot, më ka shty që edhe unë si gjithë rininjat ta shfoqjat pak nësini dhe pa dëshirën të jam ta marrë një vendim t'ilë. Ka qenë vendim shumë i ronë, kur i kujtoj gjithë ato sakrifica që jenë bon, që kjo vend të ecë për pora, është doshtë veproj ndryshe. Pra ka qenë momentet shtira, po e ka marrë një vendim me cilin nështëta nuk pajtu me dhe vetë. Për ndryshe, Mel ka qenë bashkëlevtari i mu i Krasniqit, ti po përse edhe? Po, sepse edhe luftimet edhe jam zhvillua aty në rëthinën tonë, edhe unë me respektin më të madhe edhe për Gjevdetin edhe për gjitha ta, djemë, burra, vajza, gra, që kanë marë armët për liri, po në faktu që kjo ka qenë krejt populli i Kosovës. Ajo që farë në kanë ndodhë neve, defekt i madhë, e kam thonë edhe para shumë viteve është që disa që nesen me ra fërt gjëks, e me thonë veshune jem konë, e kom shliru këtë ven, edhe thash me lejohet edhe me u pasuru edhe me u përfitu, qëndrimi jem ka qenë, jeni vesh profiter të luftës, sepse luftar të vërtit, ose janë dhej, ose janë karroca, ose janë kështë si Gjevdeti, ende me plagë në trup, edhe si këshur kërkosh. Êshtë e dhemshme edhe pas 22 vite nuk është bo asë gjohë për Gjevdetin? Absolutisht jo e dhemshme, po kjo është një farë krimi që ne e bojmë, sidomos e bojnë ata cilët edhe sot thiren në emën të luftës për me mbrojt do përfitime shumë të pa drejta dhe mos me po esencen dhe totalin e luftës të madhe të këti populli me krejta ta që kanë sakrifiku krejt që kanë pasë. Për ndryshën e sonë të e kumftu Gjevdetin se fakt presidenti i Kosovës të ka ofru një ndim jashtë shtetit, a? Po, unë... Sepse e ndekë o plakën hau për mele dhe është... Unë kam posë shumë probleme dhe jam përbol gjatë gjithsoj pej përfundimit luftës e thashë dhe jam në vazhdimësi në terapi. Njëherë më ka ndimun një shoqatë e Turqisë, ka qenë një shoqatë atje, më ka dërgun në Turqi, pasaj më ka ndimun edhe kuvendi komunali Fushë Kosovës. Dhe herën e fundit tash se i kam edhe një
kontrol atje dhe edhe vendosin për terapi të reja tash në varet prej analizave se i kam dërgu atje tash në varet prej tyne. Edhe kështu që shpenzimet për rrugë dhe për këtu mi ka mundësu Presidenti Republikës Kosovës. E ka dit aje gjind, e din të gjendjen time, edhe kështu që kom pas jam taku me ta dhe do të të më ka ofru këtë mundësi. A guzën pa dosht me bo pak shumë tron temën me lveç me i po plogt? Unë përkam qërë se janë dëshmi për këta që e kam bu gjykotën speciale. Unë po presë dhe po besoj që të bëhet mirë për gjithë, për gjeneratat e reja. Soj për këtë plogës nime nuk është tas një problem. Unë kam pak të loshe me. Po, pa problem. Soli ju. Jam godit për Breshnis Plumba. Në të betej ku jam plaguë surun, kanë rrë dy seni bashkëluftarë, e thashë gjithë kanë qenë moshë të rej, edhe kemi luftu në një afërsi diku 20 metra ka qenë, afërsia e luftime. Në ato momente nuk kemi pas mundësi asë njëri tjetëri të japim ndihmë. Ka qenë aqë luftime të vështira janë bënë, sot që është doshtë me bënë gjithë shka për me arritë më të rjekë, sepse kemi qenë një pozicion shumë të vështirë, edhe gjatë rrugëtimit, se ka qenë rrugëtimit gjatë, ka qenë bore madhe, edhe kemi qenë panë grënë, kemi qenë të ngarkumë shumë. Asë njone pej atyre bashkëluftare nuk ka qenë nërë 20 kg. Bora ka qenë dikon 1 meter, 10 metre, në bjesht e pashtrikut, sepse është një bjesht shumë e lartë, 1700 metre dikon. Edhe pas plogëve të mija dhe pas ramis shumë bashkëluftarëve aty, katër të tjerë në kanë dekë prej të situatë, do të pej të ftoftet. Edhe njët e kemë të zhdukur së dhe asoj ditë, nuk e dim për fatin e ti. Pra ka qenë njëra në dërbetejat matë herona pas jasharve. Me një njëri me thijë si Gjevdet Qeriqi, gjykota speciale është herant. Ta shtona nuk di se qka e kanë thirë Gjevdet Qeriqin, gjykota speciale. Ta shta se kanë thirë, po pithirë njerës. Jo, Gjevdete nuk e di personalisht, po shef, një diçka duhet me sëqaru. Unë besoj edhe Gjevdete dhe gjithë tjertë e din edhe duhet me sëqaru. Asni gjukat në bot nuk mundet me gjuku luftën tonë për liri. Dhe asni ftes nuk ishkan, as nuk godzan me shku, as ka mundësi me shku, kërkuj, sepse ka luftu për liri në Kosovës. Ska shansë. A kjo shkon? Ftesat që po shkojnë, eventuale janë për gjana tjera. Dhe aty se cili letaja përgjegjën e vetë. Gjykata speciale, au dashtë? Sigurisht që jo. Por na, me pa përgjegjësi, me politikë totalisht pa përgjegjëshme, për shumë vite, i krijuam krejt hapsinën për me u kriju gjykata, një gjykata e tillë. Sepse nuk funksionojnë gjykata tona, nuk funksionojnë. E u leksi nuk funksionojnë kur gja. Gjevdet, shkuart për gjykatën speciale? Unë jam deklaru edhe ma heret dhe nuk pajtu mas njëherë me gjykatën speciale. Unë e kam thënë edhe tashë këtu për përmendi se kanë qenë përpjekje të Serbisë për mes ati raportit e dinit të miku tyre dikmartit që ta dëmtoj imazhin e Kosovës. Nuk ka qenë qëllimi që t'i dënoj luftetarët e Uqikës. Mirë, po para buhet e s'ta dëmtoj imazhin e Kosovës. Edhe kështu që një farforme e ka arrit. Unë e shosi një gjykatë politike, një gjykatë e pa drejtë. Jënë bon shumë ftesa, këni po, besoj në pavajsin edhe në drejtsin e se cilit prej tyre. Unë e shosi shumë edhe bashkëluftarë deklaruen se po shkoj me mbrojt luftën e pasër. Lufta ka qenë e pasër. Nuk mbrojt lufta në gjykatën speciale. Pra kjo do të vërtetuhet që është një gjykatë pa drejt edhe do të vërtetuhet se nuk do të mund të arri asë një vendim dhe asë një luftetarit e Uqikës. Sepse nuk e ka asë një bazë. Kjo është formu mbi bazën e raportit të dikmartit. Edhe nuk kanë gjithë asë një gjë brenda ati raportit, tash po merën në pyjtje, mos rasisht po del një shka.